Kungulli i vjeshtës, 10 përfitime shëndetësore që merrni nga konsumi i tij. Ashtu si perime të tjera me ngjyrë portokalli si qitrot, karrota dhe patate të ëmbla, edhe kungujt janë të pasur me beta-karoten. Trupi e ndryshon këtë antioksidues në vitaminën A. Kjo vitaminë e njohur në trupin e njeriut për shikimin më të mirë dhe për të luftuar bakteriet, ndihmon edhe sistemin riprodhues të funksionojë si duhet. Ajo ndihmon gjithashtu edhe në një zemër më të shëndetshme, në mushkëri, veshka dhe organe të tjera që janë më të shëndetshme. Sipas Healthysite, shtimi i kungullit në dietën tuaj do të sjellë këto përfitime. Do të ndihmojë në përmirësimin e mprehtë të shikimit, do të ulë rrezikun për radikale të lira, do të ndihmojë në forcimin e sistemit imunitar, do të parandalojë tensionin e lartë të gjakut, është i pasur me nivele të larta të kaliumit, ndihmon gjithashtu për të rënë nga pesha dhe për një gjumë më të qetë, mbron shëndetin e lëkurës dhe mbron shëndetin e zemrës.